biznesmeni Blen Rërë në Dubai për 34 milion dollar. Nuk është një rezidencë spektakolare, as një apartament luksoz, por është vetëm hapësirë e madhe me rërë në një ishull artificial në Dubai. Ishulli i krijuar nga njeriu ju me Irabaj në Dubai, në formën e kalit të detit, ndodhet larg nga kontinenti, por është i arritshëm nga një orë për ata që duan të shkojnë. Ai është vetëm një plazh i zbrazët 24.500 metra katror, por megjithatë një person ishte i gatshëm të paguante 34 milion dollar ose 42 milion pound për të dhe e bëri pikërisht këtë më 19 prill. Blerësi nuk është identifikuar, por ata i kanë siguruar shitësit një fitim të rregullt prej 88.5 milion dirhem. Pronari i mëparshëm pagoi 36.5 milion dirhem për të njëjtën hapësirë 2 vjet më parë, sipas departamentit të tokës së Dubai. Pronari i ri, i cili nuk jeton në Emiratet e Bashkuara Arabe, thuhet se ka në plan të përdorë më shumë hapësirën se sa pronari i mëparshëm, pasi ata shpresojnë ta përdorin atë për të ndërtuar një shtëpi pushimi familjare.